është çelur edicioni 5 i panajirit ndërkombëtar të turizmit Expo Turizm 2023, organizuar nga Expo City Albania në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit si dhe Bashkinë Tiranë. Panajiri është njëkohësisht edhe pjesë e javës së turizmit në Shqipëri, i cili nisi me forumin ndërkombëtar të turizmit Festa, që u mbajt nga data 3 deri në datën 5 prill. Ju falenderoj të gjithëve për mirëseardhjen në këtë event kaq të madh. Expo City vijon javën e turizmit. Në këtë edicion kemi disa gjëra të veçanta. Sot Shqipëria është në edicionin e 5, por unë shumë shpejt besoj se do të arrijmë në edicionin e 35. Shqipëria i ka të gjitha mundësitë. Në këtë panajir do të ketë 100 subjekt ekspozuese që do të mund t'i gjeni gjatë të 3 ditëve. Turizmi në Shqipëri është njohur si një nga forcat lëvizëse më të forta të ekonomisë shqiptare. Çdo ditë më shumë të ardhurat dhe imazhi i Shqipërisë në këtë sektor kanë ndryshuar ndjeshëm. Do doja shumë falenderoj organizatorët. Nga këto panajire kuptojmë se sa lart është shkalla e kërkesës nga të gjithë aktorët që përfshihen në fushën e turizmit. Vjen për herë të parë në këtë edicion Armenia si shtet nderi dhe Bashkia e Tiranës si bashkinë nderi, duke krijuar një formë të re bashkëpunimi në panajirin e turizmit në Shqipëri. Diebërja e Xhubletës, historia e saj dhe ngjyrat e një turizmi multietnik do të shoqërojnë të treja ditët e këtij eventi. Nën motor Shqipëria si destinacion turistik gjatë 365 ditëve, me të ftuare pjesëmarrës nga shtete si Kosova, Maqedonia e Veriut, Mali i Zi, Armenia, Greqia, Turqia, Anglia, Polonia, Austria, Gjermania, Norvegjia, Holanda dhe Bulgaria. Panajiri do të jetë një platformë unike komunikimi për sektorin e turizmit, me në fokus shkëmbimin e informacionit të vlefshëm për të ardhmen e sektorit dhe krijimin e mundësive të shkëlqyera në funksion të promovimit të Shqipërisë. Panajiri ndërkombëtar i turizmit do të jetë i hapur për të gjithë nga data 6 deri në datën 8 prill në Expo City Albania.